Rugby është një sport i ri në Shqipëri, por që ka ndjekësit e vet. Prej 10 vitesh, disa skuadra bëjnë ndeshje midis tyre dhe kanë krijuar historikun e këtij sporti në vendin ton, në bazë të shoqatave. Tashmë synimet e tyre janë më ambicioze dhe duan të luajnë në rang kombëtare. Për RTS, Gino Drangu, presidenti i ekipit të Tiranës, tregon planet e 2024-s për rugbyn shqiptar. Fillim në vitin 2024, ne kemi planifikuar të zhvillojmë një ndeshje me 14 janar në Kukës Arena, Shqipëri, kundër Kosovës. Do jetë një event shumë madhështor dhe historik për sportin ton, që ka 10 vite realisht që është në Shqipëri. Ndeshja Shqipëri-Kosovë ka një rëndësi të veçantë sepse do të zyrtarizohet dhe nga Federata Botërore e Rugbyt. Loja do luhet me 15 lojtar, është 80 minuta lojë, do të miratohet nga Federata Botërore e Rugbyt, edhe do marrë një zyrtarizim tjetër. Sepse rugbya vet është një sport olimpik. E shumë shpejt do të krijohet dhe Federata Shqiptare e Rugbyt. Na intereson shumë që ta zhvillojmë këtë sport, sepse besojmë që me talente që ka Shqipëria edhe brenda dhe jashtë vendit të saj, ka qasje që ne ta zhvillojmë sa më shumë. Aktualisht, dokumentacioni është gati për krijimin e kësaj federate dhe pritet të finalizohet shumë shpejt.